Si të dukë panajri të tova 2013? Mëj miri dërë të që. Mëj miri e ka përës. Pa përës. Si mëj miri? Mëj miri një zhvilluar dërë. Ashtu? Për qëtësin, për regullin, për gjendilencën, për vëzë të anë. Dëma. Faleminderit. Dëma postosh këtë fërë. Mundesh? I gjizim është, jo fotografi. Si dollet panajrin të tova 2013? Shumë mirë. Mirë. Po qa, pse mi? Qa keni, qa ka ndodhë? Po ndodhë se kemi shqit libra. Po të më thonë vetëm se keni shqit libra, mirë? Po... Organizimi ishte i mirë, pjesmore ishte i mirë. Dogona ishte në regullë. Diçka që s'ka funksionuar, cilja ka qenë? Ja. S'ka adë? S'ka.